Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala man wala wa tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Vazhdojmë me temën e 37, falënderimi takon Zotit, paqja lavdërimi i tij qoftë mbi vullin e pejgamberit Muhammedin alayhis salam, familjen dhe shokët e tij dhe gjithë ata që pasojnë deri në fundin e kësaj bote. Tema 37 është shkëputja apo dobësimi i fesë her mbas here, duke lënë praktikimin e saj dhe bazat e saj, dhe kjo quhet naqdu urat din, pra shkëputja apo zinxhirëve hallkave të fesë. An Abi Umama al-Bahili radiyallahu anhu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tanqadanna ura al-islam urwatan urwa. Do të shkëputen hallkat e islamit rreth, njëra pas tjetrës. Kullama qadat urwatun tashabbathat an-nasu billati taliha. Sa herë që kputet një hallkë e tij, njerëzit do të lidhen, do të pasojnë atë që vjen direkt mbas saj. Pra, rrëzohet diçka prej fesë, njerëzit do vazhdojnë të rrëzojnë pjesën tjetër të mbetur. Ulahunna naqdan al-hukmu, e para tyre që do të shkputet është gjykimi, al-hukmu, gjykimi me ligjin e Zotit subhanahu wa taala, pra humbja e drejtësisë mes popujve, nuk do të gjykohet me ligjin e Allahut, wa akhiruhunna as-salat, dhe i fundit tyre do të jetë namazi. Pra shikoni si na ka lajmëruar pejgamberi alayhis salatu wassalam, duhet na ka treguar nga shenjat e kiametit është që islamit do të shkputen hallkat, zinxhirët, pra të cilat janë lidhur fort me njëra tjetrën, rrath pas rrathi, hallk pas hallke, duke filluar me shtyllat e fesë, me bazat e fesë, derisa njerëzit do të pasojnë ato shkputje apo rrënime apo të fesë njëra mas tjetrës, do ta brakfisin fen shtyllë mas shtylle, bazë mas baze, derisa ta humbin fare atë. Dhe para tyre, thot pejgamberi alayhis salam, është gjykimi me ligjin e Zotit dhe drejtësia në tokë, pra humbja e drejtësisë, dhe fundit është namazi. Prandaj vëllezër dhe motra besimtarë dhe besimtare, do të vinë sprova dhe fitne që njerëzit do t'i provojnë ata në trupin e tyre, në besimin e tyre, dhe lutim Allahun azza wa jall që të na ruajë nga gjitha llojet e sprovave dhe fitneve, që mos t'i përjetojmë këto rrënime dhe këto shkputje nga feja dhe rrëzime të shtyllave të Islamit dhe besimit islam. Lutim Allahun të forcojmë fenë e tij dhe rrugën e pejgamberit tij alayhis salatu wassalam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.